kam me cinë të kem një lidhje të drejtë për drejtë me Skype autorin e studimit në mbështetjen e OSBE-s, zotin Ilir Kalemaj, politolog. Përshëndetje zoti Kalemaj, kënaqësi që kam në studio. Atëherë, duke qenë se një nga pikat e studimit tuaj është informacioni i pamjaftueshëm që publiku ka në lidhje me këtë proces. Unë do doja shkurtimisht për të gjithë ata që na ndjekin, çfarë është procesi i ilustracionit dhe pse është kaq e rëndësishëm që ne të lëmë pas tranzicionin, të vëmë drejtësinë dhe mbi këtë bazë të vazhdojmë ndërtimin e shoqërisë së ardhmes. Ilustracioni në fakt është pjesë e drejtësisë tranzicionale, pa të cilën nuk mund të ketë konsolidim të shtetit ligjor, të shtetit së drejtës dhe demokracisë së konsoliduar. Në fakt ka tre forma të drejtësisë se të është tradicionale. Njëra nga format është në dëshkuse, ku përfshihet ilustracioni dhe gjyqet për të dënuar krimet e regjimit komunist. Pjesa tjetër pastaj ka të bëjë me drejtësin reparative apo drejtësin restauruse, ku futen shpërgresat, futen faljet, përmendoret e kështu me radhë. Në fakt Shqipëria në asnjë nga këto aspekte drejtësisë tradicionale nuk ka bërë plotësisht atë që duhej bërë. Pra as nuk është realizuar falja e plot, kërkesa e faljes nga autorët e krimeve të komunizmit, as nuk janë kujtuar përbrarët nëpërmjet përmendoreve dhe nuk janë zhvarosur madje disa nga eshtrat, ende nuk dihen se ku janë mbi 7000 të përshkatuar me gjyq të pagjyq. Kështu që Shqipëria është shumë mbrapa gjithë pjesës tjetër të vendeve të ishë Europës lindore dhe qëndrore, pa ajo që ka shumë rëndësi dhe në lidhje me procesin specifik të ilustracionit, pra e thëmë ndryshe pastrimit të administratës publike, por sidomos edhe të elitës politike, nga ishë bashkëpunëtor dhe jo vetëm, që unë ishë nomenklaturë lartë e regjimit komunist, të cilët, një pjesë e mire të cilëve vazhdoj të ishte në pushtet edhe pas viteve 90 dhe në qarisht në pushtet një gjysor. Pra kemi pasur raste që kanë qëndruar dhe vonë në vitet 90 në pushtetin gjyqësor, duke dhënë drejtësi, ndërkohë që kanë qenë të akuzuar apo kanë kryer krime nëpërmjet posteve që kanë mbajtur përgjatë komunizmit. Ndërkohë që po të shohim në vendet e tjera të lindjesish komuniste, këto vende disa prej tyre filluan këtë proces shumë më herët dhe përfundon këtë proces në mënyrë shumë të suksesshme. Cilat janë disa nga këto vende dhe si ka ndikuar pikrisht kryerja e këtij procesi në shkëputjen e këtyre vendeve nga tranzicioni dhe në krimin e një shoqërie post-komuniste? Pikrisht, rasti Gjermanisë Lindore është rasti më ilustrues, natyrisht edhe për shkak sepse u bashkuan dy gjermanitë dhe ishte gjithë influenca gjermanisë perëndimore, por ka qenë dhe rasti i Republikës Çeke, ish Çekoslovakisë ku e ka filluar këtë proces dhe ka kryer qysherët që në 1991-shin bile Gjermania Lindore dhe Çekoslovakia arritën deri aty sa mos lejonin as mësuesët, jo më pjesëtarët e administratës publike që të vazhdonin të shërbenin në këto vende apo infermierët apo doktorët e kështu me radhë. Ndërkohë që vende të tjera ka qenë Hungaria në 94-ën, ka qenë 97-ën, ka qenë Polonia, por ato raste që unë kam marrë në studim si raste referencë, si thua, në ku mund të mësonte dhe rasti shqiptar, ishte një rast i Rumanisë dhe rast i Ukrainës. Në fakt Rumania ka filluar shumë më vonë këtë proces dhe kulmin e aktivitetit të saj ka pasur në 2009. Ndërkohë që Ukraina ende më vonë, para disa vitesh në fakt. Në të dy ato raste ka pasur kontestime, në të dy ato raste ka pasur vërejtje dhe nga organizata drejtave të njerëzit edhe nga gjykata natyrisht e Strasburgut, janë të ngjashme me rastin shqiptar, se rasti shqiptar ka provuar disa herë ta kryejë një proces të tillë në 95-ën, 98-ën. Kemi pasur rastin e 2008-s, rastin ilustrativ që u hodh poshtë nga gjykata kushtetuese dhe u kritikua dhe nga Komisioni i Venecias dhe nga gjykata e Strasburgut. Kështu që në këto sens Shqipëria ka mjaft për të mësuar se çfarë bën këto vende në mënyrë që të bëjë një ligj të parefuzueshëm, pra një ligj të pranueshëm për gjykatën kushtetuese, për Strasburgun, për Komisionin e Venecias dhe jo një ligj të atakueshëm, pra një ligj që ndan mirë fajin individual nga faji kolektiv. Dhe natyrisht ndëshkon në mënyrën jo më për gjyqet, pasi kjo është faza e kaluar, por të paktën për mos lejuar ato të cilat kanë precedent penal, veçanërisht në shërbime sekrete, shërbime informative apo në polici, ku tashmë është duke kryer një vetting, apo në organet e tjera të sigurisë, apo të drejtësisë që mos të ketë më njerëz me të kaluar të errët përsa i përket shërbesës që ata kanë bënë në regjimin komunist dhe dënimeve që ata kanë dhënë e personave të pafajshë për shkak të bindjeve të tyre politike.
Në fakt, ju në studimin tuaj nxirni edhe shifra alarmante. Shifra që sipas jush tregojnë që bashkëpunëtorët e sigurimit të shtetit ishin jo 15.000, por 150.000, pra 10 fishi i tyre. Ky numër kaq i madh personash, le të themi, bashkëpunëtorësh që janë të shtrirë nëpër administratën, nëpër institucione të ndryshme, çfarë ndikimi kanë në, le të themi, erozionimin e demokracisë dhe çuarjen e vendit në një drejtim të cilin askush nga ne nuk e do? Problemi këtu nuk është thjesht çështje numrash. Nuk ka rëndësi nëse kanë qenë 150.000 apo kanë qenë 110.000 apo edhe më pak. Një pjesë e mirë ish bashkëpunëtorëve të sigurimit të shtetit kanë qenë të detyruar në fakt dhe kanë vinë nga rata ish persekutuarve. Duhet të them kjo, një pjesë tjetër kanë qenë që nuk kanë kryer ndonjë vepër penale atë kohë, do të them pavarësisht të gjithë shëndetësave që kanë pasur. Nuk është qenia në vetvete bashkëpunëtori i sigurimit të shtetit që duhet patjetër të ketë të preken nga ligji i udhëtimit. Në fakt, ata që duheshin prekur akoma më shumë se ish bashkëpunëtorët e sigurimit të shtetit kanë qenë vetë punonjësit e sigurimit për së vërtetës dhe së dyti pjesë e nomenklaturës së lartë komuniste në të gjitha nivelet e saj, qoftë në pushtetin gjyqësor, qoftë në pushtetin ekzekutiv apo në pushtetin legjislativ. Ata që kanë prodhuar ligje monstruoze, ata që kanë në një farë mënyre e kanë erdhur në erë, e kanë minuar jo shtetin e drejtë, por një shtet i gjorë në fillim, do të thonë ne ishim i vetmi vend që nuk kishim avokati, pra ishte abroguar institucioni avokati. Kishim një hetuesi gati kriminale, në një pushtet gjyqësor të varur totalisht nga sekretari i parë i Partisë Punës, si ishte vetë shoku i vet. Kështu që në këtë sistem totalitar, unë e them në studim, Shqipëria është i vetmi sistem totalitar përpos Bashkimit Sovjetik në kohën e Stalinit. Pra dhe Bashkimi Sovjetik në kohërat të më vonshme, pra në kohën e Brezhnevit apo Hrushovit e më vonë, nuk ka qenë totalitar. Vetëm rasti shqiptar ka qenë i mirëfill totalitar. Me pak gjeshmëri, me të ka pas vetëm rasti rumun, që i kështë një sistem totalitar o sultanesk në ndretimin e Çaushesku, por pjesa tjetër e vëndeve të pindjes ka pas regjime jashtë më të buta, regjime të karakterit autoritar, apo post-totalitar, rasti Polonis, vëndeve të Vishegradit përgjësia, apo vëndeve Baltike, ku ka lejuar dhe format të disidencës në mos politike të pak në kulturore, ka qenë Samizdati i famshëm që ata prodhoni letërsi, muzikë, që ishte kundër rrymës zyrtare, natyrisht ka pasur disidentë njërës, i rasti Baklav Havel, në rastin e Çekis, për shëmbull, apo të tjerë, rasti Adam Miçnik, në rastin e Polonis, ndërko që në Shqipëri, jo vetëm që nuk e joj disidenca politike, ajo shtypej në mënyrë shumë të brasht, por për një fjalë goje si që dim, në ligjin e agitacion propagandës, në një famë keq 55, ti mund të shkoje në spaq dhe mund të soje dekadat të tëra të umbrat të jetës, vetëm për një fjalë gojes, fjalë atje s'ka bukë në dyqan. Pra, ajo që kërë shkruje në Shqipëri kërkon në rastin më minimal të saj, talje, dhe unë jam abitu dhe nga studimin e sondajit, nga intervista, një pjesë e mire e qytetarë, një pjesë e mire në fanje, studiuzve, njëzve, e politikanve në fakte, po thoi se të gjithë, dhe me tëmë dini dhe akord që në Shqipëri ajo që ka munguar është dhe një kërkes falje minimale nga anë atyre që kanë kryer këto krime monstruoze për regjimin. Kërkesa e faljes nuk kupton pranimin e fajit, kështu që... Absolutisht po. Dhe pa pranim faj nuk mund të ketë lustrim, nuk mund të ketë... Pa tjetër, një pyetje, ndërkohë ju e tha dhe veç që gjatë këtyre 30 viteve ka pasur 3 përpjekje për procesin, për konkludimin e procesit të lustracionit, të cilat kanë dështuar njëra pas tjetrës. Cila është arsyeja e dështimit të këtyre përpjekjeve? Po e para është përpjekje pas sinqertë e forcave politike në Shqipëri. Po te por e imponuar nga faktori i jashtëm se sa e ardhur nga një ndërgjegjësim i brendshëm për ndryshim dhe pastrim. E para nga faktori i jashtëm dhe dyta nga një përpjekje elektorale të themi e partive politike në Shqipëri që më tepër e kanë parë lustrimin si një formë dhe mënyrë për të themi mase gënjur elektoratin në fjalë madhe, por për ta përdorur elektoralisht si kartë për të drejtat e njeriut e tjera me ra, por që nuk ka funksionuar sepse nuk është bërë mbi bazat një vullneti politik, një vullneti politik e cili do synonte si në mënyrë strategjike dekomunistizimin e vendit, prandarjen e vendit nga e kaluara ish komuniste totalitare, dënimin e krimeve, kërkimin e faljes pikërisht për pranuar fajin nga pjesë e nomenklaturës dhe pjesa tjetër e bashkëpunëtorëve, siç e tham, të cilët kanë kryer në një farë mënyrë krime kundër pjesës tjetër të shoqërisë,
dhe janë përgjegjës për jo pak, po gati ka shifra të ndryshme për këtë, po disa qënë nga qerek milioni dhe në gjusë milioni të personave të cilët kanë qënë vrarë me gjysha po pa gjysh, burgosur, apo kanë qënë internuar në kampet e interninit, pra janë shifra të cilat, duke me parasysh e Shqipria pas luftë të dytë botërore kështë vetëm 800.000 banorë, dhe ka arritur maksimumi sa të 3.3 milion banor, janë shifra signifikative që tregojnë që një pjesë e mirë e popullatës, gati 1/4 të popullatës, kanë qenë duke vuajtur një formë persekucioni ose një tjetër. Kështu që për këtë duhet të gjendur fajtorët dhe natyrisht minimalja fare siç e thash duhet të ishte një kërkesë falje. Në mungesë të kësaj duhet të kishte një proces lustracioni i cili do të çonte një katharsis, shoqëror dhe politik, i cili do mundsonte që dhe vendi, siç e thash në fillim, të konsolidonte shtetin e së drejtës dhe të konsolidonte demokracinë e tij. Kjo është një nga arsyet pse ende ne nuk kemi një demokraci të konsoliduar, pse ne ende jemi në tranzicion, të pa keq. E me qëtë të ju e keni bërë këtë studim në këtë periud, të këtë periud në kulminimin e 30 viteve. Keni shpresë që këtë proces do të ndodhë ndo një herë në Shqipëri, apo do të vazhdoj të ignorohet? Si që thash, ka përpjekje ndoshta dhe amatoreske, ka qenë një përpjekje për mëndën studim para disa muajve në fakt, nga një grupi opozitës parlamentare, si që quen ata, ku në fakt ishe një ligjë gati-gati që sharak në lidhje me atë që kërkonte. Pra ishin të paralizueshme, atakonin direkt të drejta individuale, vinin në kundërshtim me principet e Komisionit Venecias, rekomandimet e tij dhe gjykatës Strasburgut apo Komendës Evropiane të Drejtave të Njeriut. Pra mund të ketë përpjekje të tilla amatoreske për fituar pikë elektorale, por këto nuk e zgjidhin problemin. Në fakt zgjidhja e problemit do vinte në një konsensus bashkëkombëtar. Kjo mund të realizohet fare lehtësisht, të thirrë një konferencë bashkëkombëtare, natyrisht duke u dhequr nga ndoshta nga ekzekutivi, ndoshta nga një komision bipartizan i forcave politike, pra majorancë opozit, dhe të ketë pjesëmarrje të gjithë të shoqërisë civile, të studiuesve, akademikëve, personave të cilët janë marrë apo kanë ngritur zënin në lidhje me këtë çështje, dhe kjo mund të çonte në një ligj më të mirë kolauduar, i cili merr parasysh të gjithë mungesat që ne kemi në këtë fazë, apo jo, sepse kanë kaluar 3 dekada, nuk ka pak. Mos të harrojmë që 45.000 dosje ishin zhdukur para 90-s në Shqipëri. Ndryshe nga rasti gjermanisë lindore apo çekoslovakisë apo raste të tjera. Kështu që duke marrë parasysh gjithë këto mungesa që ne kemi, gjithë këto kohë të humbur që ne kemi, ende nuk është vonë për shansin e rifituar në mënyrë që të bëjmë të ndalim nga e kaluara. Por duhet bërë sa më shpejt, absolutisht. E ndërkohë, nëse kjo gjë nuk do të ndodhë, çfarë do të ndodhë me fatet e demokracisë, me gjithë shoqërinë shqiptare të fragmentarizuar nga ajo periudhë diktatoriale që i vuri shqiptarin kundër shqiptarit si asnjëherë tjetër në historinë e vendit tonë? Çfarë parashikoni? Pak të ligj, pak të proces, çfarë do ndodhë? Do shkojmë aty ku ishim apo do të shkojmë në një version më të keq se ai që e lam pas? Ka teori të ndryshme që thonë që një vend duhet të kaloj në demokraci, po aq kohë sa ka kaluar në diktaturë, që të filloj të shoj frytet e një shteti serioz, e një kulturë demokratike të zhvilluar. Nuk besoj se vlen për të gjitha kombet, të gjitha situatat, kjo domethënë, kjo thonje. Domethënë ka debat kjo, ka debat. Është rasti i Rusisë për shembull, që duke qenë se ka qenë 600 vjet autokracisë, mund të pritet që në 60 vjet të ndryshojë dhe siç e shohim Rusia sot është më autoritare se çka ka qenë më autokratike se çka qenë në 1982-shin e la bje. Por në rastin e Shqipërisë, Shqipëria natyrisht i ka ekzigjencat të shumta, pra nuk është vetëm fjala që Shqipëria ka qenë në 5 dekada në komunizëm. Shqipëria dhe para komunizmit nuk ka pas një kulturë demokratike apo kulturë politike institucionale të zhvilluar. Kemi pas vetëm filizat e shtetit, apo periudha me Zogut, dhe i diku në 1925 dhe 1939, periudhë jë zakonisht të shkurtër në fakt, për konsolidimin e shtetit së drejtës apo parametrave demokratik. Ndërkohë që pjesën tjetër, Shqipëria është shpallur shtetet në 1912, ne kemi pasur një kulturë autoritare të trashëguar në fakt edhe mungesë institucionesh. Ajo që duhet të arrijë në fakt vendi janë institucionet të forta, individ të dobët. Në fakt ne jemi të kundërta, jemi individ fort, të cilët përqendrojnë pushtet dhe pushtet që vazhdimisht konsumon. Kështu që pa në këtë sens, kjo është njëna mekanizma, të nuk po them që është mekanizmi perfekt apo i vetëm mekanizmi që po nuk u kryen lustracioni apo po nuk u përmbush drejtësia tranzicionale, këtu mund të ketë demokraci. Problemi është që kjo do vonoj, do na hajë dekada të tjera, ndërkohë që ne jemi po e zjerojmë hendekun në vend që ta ngushtojmë me vendet e Bashkimit Evropian, dhe gjetë ku demokracitë e reja të ish Europës lindore kanë arritur të krijojnë
shtetet me rrëfillat të drejtës kanë arritur të krijojnë ekonomi dinamike, kanë arritur të krijojnë shtete serioze, fjala bie shtetet baltike, apo vendet e ish Jugosllavis, ish republikat, si Slovenia apo Kroacia, apo vendet e Biçegradit që përmenda pak më parë, si Polonia, Çekia, apo Ungaria dhe kështu me radhë. Kështu që Shqipëria është bon, duhet natyrisht ta kryej këtë proces sa një orë më parë, aq më mirë. Në ndalimi pak këtu tek faktori ndërkombëtar i cili për shumë vite, të paktën në fillimin e viteve 90 edhe në vijim ka qenë shumë konsistent në këtë çështje. Studimi juaj është mbështetur nga OSBE-ja, një tjetër organizëm ndërkombëtar që ka në vëmendje pikërisht këtë proces. Ndërkohë, në lidhje me përgjithsisht faktorin ndërkombëtar, a ka më presion dhe a ka më një vëmendje të faktorit ndërkombëtar tek ky element, tek ligj, tek procesi i ilustracionit, apo kemi një zbehje të tij në momentin në cilin po flasim? Po, ju e përmendët vetë, për shkak se OSBE-ja ka pasur një seri, jo vetëm këtë studim, ka pasur para 2 vjetësh një studim, një përpjekje tjetër bashkë me Konrad Adenauer Stiftung, një organizatë gjermane që operon në Shqipëri, ka qenë një botim serioz i 10 studiuzve ndryshëm për edhe më pas i pas të dytë projekti gjithashtu për pikërisht për aspektet të ndryshme të drejtësisë tradicionale ku përfshihet edhe ilustracioni. Nga ana tjetër ka kohët e fundit me sa di ka pasur përpjekje dhe është hapur një katedër e studimeve mbi ilustracioni, një master ndërdisiplinor në Universitetin e Tiranës, ku është bashkëpunimi i tre fakulteteve të ndryshme. Dhe nga ana tjetër është ngritur edhe një qendër për studimin e drejtësisë tradicionale, pra përpjekje paktën vetëm nga një organizatë, rasti konkret është OSBE-s, ka pasur disa përpjekje për ta risjellë në fokusin e debatit çështjen e ilustracionit specifikisht. Por natyrisht dhe organizata tjetër bashkimi ose bashkimi evropian, delegacioni i bashkimit evropian në Shqipëri e ka ngritur her pas herë zërin në lidhje me këtë gjë, apo ambasada amerikane, ambasada holandeze, ambasada britanike, pra ka pasur një reagim të themi të organizatave ndërkombëtare apo ambasadave të ndryshme që operojnë në Shqipëri për të parë këtë me një vëmendje ashtu, apo më falni, ambasada çeke ka pasur një projekt të saj që zgjat disa muaj tani afër ku përfshihej edhe një pjesë e theksit mbi krimet e komunizmit dhe natyrisht nevojës për ilustracion. Një pyetje të fundit, zoti Kalemaj. Ndërkohë që u tha tre përpjekjet e bëra gjatë këtyre 30 viteve kanë qenë kryesisht në kuadrin e fushatave zgjedhore për konsum politik. Ndërkohë tani ne ndodhemi në një të themi prag fushate zgjedhore, kemi zgjedhjet e 25 prita e shihni çështjen e procesit të ilustracionit të kaos të ndonjërës prej forcave politike? Po kam bërë re, me sa kam parë që Partia Demokratike po nxjerr si kandidat saj disa personat që ishtë persekutuar, që natyrisht janë pjesë e kësaj forcë politike, një përpjekje për të shtuar, më falni, përfaqësimin nga shtresa e ishtë përndjekurve. Po kjo është një përpjekje, si do që tjetë, simbolike, por që do me thënë se përsa i përket një lojë kërkese faljen ndaj kësaj shtrese, cila ka vuajtur dhe është persekutuar në mënyrë të vazhdueshme. Janë disa krerë politikë, për shembull në qarqe të Fier, Berat, Shkodër, që vjen nga kjo shtresë dhe është premtuar që do ketë një përfaqësim adekuat në qeveri, nëse do vinë në pushtet. Kjo është natyrisht vetëm fillimi, është një përpjekje e pamjaftueshme, nëse nuk komplimentohet me aspekte të tjera, jo vetëm simbolike, por edhe domethënëse për sa i përket politikës. Mirë, unë ju falenderoj shumë për kohën dhe për gjithë informacionin që na dhatë. Ju urojmë ditë të mbarë dhe punë të mbarë. Faleminderit.